desha të shtoj në lidhje me parafolsen që mos harrojmë që mungesa e prezencës së ministrave sot është më shumë se sa e papërgjeshme. Mos harrojmë që ish kryeministri i Kosovës i atëhershëm, kur ka ndodhur ngjarjet e 10 shkurtrit, është ministër aktual dhe do të ishte etike dhe moralshme që sot spaku të ishte në këtë debat, të merrte pjesë, spaku të dëgjonte, se besoj që edhe ai ka pasur një lloj përgjegjësie. Çështja për cilën dua të flas unë lidhet pikërisht me një këndvështrim tjetër. Kontingjenti Romun, i policisë unmikut pra, i përket një shteti që është pjesë e bashkimit evropian. Nuk është fjala për ndonjë shtet, pra, që mund vinë nga Afrika apo nga Azia me demokraci të pakonsoliduara, ku shkelen të drejtat e njeriut, ku nuk respektohet rendi dhe ligji. Ky shtet, si pjesë e bashkimit evropian, jo vetëm që nuk ndërmori ndonjë proces gjyqësor ndaj policëve të cilët kryen vrasje në Kosovë, policë të cilët derdhen plumba si të marrë ndaj protestuesve, kam qenë vetë prezente dhe i kam parë, por përkundrazi i ka dekoruar ato, i ka shpërblyer për vrasjet. Nuk e di nëse mund të ketë një veprim më të pamoralshëm se kaq. Unë shtroj pyetjen nëse Rumania ndan të njëjtat vlera me ato të Bashkimit Evropian. Spaku në rastin konkret nuk na e ka dëshmuar këtë. Mohimi i të drejtës për jetë është shkelja më e rëndë të drejtave të njerëzit. Atëherë si mundet një vend demokratik, pjesë e familjes së madhe demokratike, që është Bashkimi Evropian, të sillet në një mënyrë të tillë? Kjo është një pyetje që besoj kërkon përgjigje jo vetëm nga shteti i Rumanisë, por edhe nga vetë Bashkimi Evropian. Si për të mos mjaftuar kjo, Rumania është vendi i parë që ka vrapuar të dërgoj kontingjentet e tyre të policëve edhe në misionin e ULEX-it. Mos harrojmë, i kemi të njëjtët policë, ndoshta jo të njëjtët emra, me të njëjtat kompetenca dhe me të njëjtin imunitet, që mund të sillen pse jo në mënyrë të njëjtë. Deputetet, lutem. E gjitha nuk ka qenë administrata ndërkombëtare, nuk ka qenë asnjë vend tjetër. Dhe adresojë flamurit në të cilin është administrua Kosova në atë kohë. Faleminderit zotë kryetar, po mendoj që i njoh shumë mirë këtë çështje, sepse vendet vendet e OKB-s kontingjentet dërgohen sipas shteteve në OKB, prandaj po i them këto. Pra, gjitha kjo duket shumë e pamoralshme nga ana e Rumanisë, e cila është një shtet që nuk e njeh pavarësinë e Kosovës. Është e pamoralshme dhe nga ana e BE-s që dërgon në Kosovë kontingjente policësh nga shtete të cilat nuk e njohin pavarësinë e Kosovës. Për mua personalisht, mënyra se si u shtyp demonstrata e 10 shkurtit ishte një dëshmi se koncesionet ndaj Serbisë do të implementoheshin edhe me gjak. Kosova është dëshmi e gjallë se imponimi me dhune me gjak nuk do të mund të sjellë kur stabilitet. Këtë do duhet ta kishin mësuar ata që merren me zgjidhjen e konfliktit mes Kosovës dhe Serbisë. Këtë duhet ta dinë edhe ata që shkojnë e bisedojnë me Serbinë pa mbështetjen e popullit. Faleminderit.